kolegat. Në programin e sotëm do të flasim për një film, për një serial në fakt, i cili na kthen të gjithëve pas në kohë, duke na kujtuar vitet 2000, ashtu siç ato u jetuan nga ne dhe siç u pasqyruan në serialin e parë shqiptar të realizuar në ato vite dhe të transmetuar me shumë sukses, të ndjekur nga publiku shqiptar, njerëz dhe fate. Besoj të gjithë e mbani mend se sa me kuriozitet kërshëri priteshin seritë atij seriali, u përmbyll me sukses, por me sa duket ka kaluar kohë mjaftueshëm për të pasur një rikthim të tij ose një vijim të këtij seriali. Dhe në fakt kemi mësuar që producentët, regjisorët edhe gjithë ekipi realizues tashmë janë gati për të shfaqur para publikut një film të plot, njerëz dhe fate, premiera e të cilit do të jetë pikërisht pas 2 ditësh. Në datën 1 nëntor fillon të shfaqet ky film Njerëz dhe Fate, e që jam e sigurt do të vazhdoj patjetër historinë e ngjarjeve dhe ne që do të mësojmë pas pak në studio në fakt se çfarë ndodh, por që jam e sigurt që do të jetë një tjetër sukses i Njerëz dhe Fate. Tashmë është kthyer në një emër që e njohin të gjithë këtë titull. Kështu që se çfarë do të sjell kjo premierë dhe ky film ndërkohë i sapo realizuar me një cast aktorësh të mrekullueshëm nga Papa Dimitri Production, gjithashtu vjen si produksion dhe si regji, kështu që do të kemi shumë për të thënë sot në studio me shumë duar trugitin, ndërkohë dua t'i pres disa prej aktorëve dhe producentët. Presim me shumë duar trugitje aktorin kryesor që edhe atëherë vazhdon do të jetë edhe në këtë film të realizuar, Arben Derhemi, producent dhe aktor. I dashur Arben, mirë se erdhe, kënaqësi që të kam në studio. Vjen edhe si producent, këtë herë jo vetëm si personazh i kryesor i Njerëz dhe Fate. Do të bëjmë të gjitha, do të bëjmë të gjitha. Ka qenë një film që ty të ka dhënë shumë sukses në atë kohë, besoj mbar ishte i ri, gjithë vajzat ranë dashuri me Arben Derhemi në ato vite. Jo, as se gëndier fare ditë, jo se besoj. Kishte goxha, po megjithatë erdhëm dhe e rëndësishme është që erdhëm mbas 20 vjetësh. Mbas 20 vjetësh. Shumë e bukur. E unë besoj që kurioziteti është shumë emocionuese. Domthonë, ai sukses ka pas ai film atëherë sa kur e thua sot Njerëz dhe Fate, të gjithëve vjen më njëherë në memorie dhe me siguri do të shpresojmë vazhdimin. Njerëzit e duan, janë shumë të lumtur që u rikthye. Ne jemi shumë të lumtur që kuptohet publiku dhe fansat janë shumë mirë dhe shpresojmë që pas 2 ditësh është premiera, me siguri me shumë emocione, por do t'i zbulojmë pas pak, të ftoj të ulesh. Do të presim një tjetër aktore e cila rivjen në Njerëz dhe Fate 2. Këtë herë ajo gjithashtu ka qenë një nga më të spikaturat e serialit të parë Njerëz dhe Fate, vjen Eni Jani, e presim. Eni, mirë se erdhe dashur. Falenderoj që je këtu. Kënaqësi që të kam në studio. Gjithashtu. Edhe sigurisht për të folur për Njerëz dhe Fate, ëh? Se në vitin 2000 ky program ekzistonte, kështu që nuk ju kam pasur në intervistë, po, dhe jo, mirë tani që ju kam këtu për të folur. Njerëz dhe Fate 2, si ndihesh me këtë rikthim? Ato përpiqem të perceptoj me veten time. Më emocionuar jam sot me rikthimin se sa në atë kohë kur e kam bërë filmin për herë të parë. Unë të ftoj të ulesh sepse jam e sigurt do të kemi shumë për të thënë, po imagjinoj që ata personazh që vijnë tashmë dhe që kanë qenë pjesë e Njerëz dhe Fate 1 tashmë janë arritur, kanë ndryshuar, jeta është zhvilluar dhe për ta, kështu që me siguri vijnë me të tjera histori dhe janë në të tjera pozicione, edhe në të tjerë gur kilometrazhi të jetës së tyre, kështu që prandaj them që do të jetë një tjetër sukses ky Njerëz dhe Fate 2. Unë dua të pres tani dy regjisorët dhe producentët njëkohësisht, të cilët e kanë firmosur Njerëz dhe Fate 2, pra këtë film, është produksioni Papa Dimitri Production dhe presim dy vëllezërit, Dionis Papa Dimitri dhe Klajt Papa Dimitri. Presim në studio. Dy vëllezërit, Dionis, mirëseerdhe, Klajt, mirëseerdhe. Faleminderit që jeni këtu. Edhe shumë urime për këtë që keni realizuar. Mezi po presim ta shohim në kinema. Faleminderit. Dy vëllezërit Papa Dimitri se mbiemri Papa Dimitri dëgjojmë të përmendet shpesh, sot ju kam të dyve në studio. Ora tuat. Ej, mirë se erdhe edhe një herë. Kurioziteti i madh për të parë Njerëz dhe Fate 2. Pas vetëm 2 ditësh, në datën 1 nëntor, pikërisht në gjitha kinemat e Tiranës edhe kudo, me siguri ju keni planifikuar më pas edhe një kalendar për shfaqjen e filmit, sepse besoj që në çdo cep të Shqipërisë do duan ta shohin. Po, fillimisht ka qenë shumë i suksesshëm atëherë dhe kurioziteti është i madh për të parë vazhdimin e ngjarjeve dhe kund çfarë bëhet sot me jetën e atyre personazheve të filmit. Dua të jap të informacionin e shkurtër që fillimisht filmi do jepet në kinemat e Tiranës, më pas do distribuohet në kinemat e të gjithë Shqipërisë, më pas në Kosovë dhe në rajon, dhe në gjithë botën, Itali, Gjermani, deri në Amerikë, Kanada. Ose shumë prej shikues dhe atyre kanë emigruar sot, që dhe ato duan të ndjekin fillin e ngjarjeve, të kuptojnë ku janë.
Se ne edhe në postimet që kemi bërë ka interes të jashtëzakonshëm nga njerëzit që jetojnë jashtë Shqipërisë, që kanë emigruar vite më parë dhe ka a do jepet filmi në Itali, në Gjermani, në Amerikë, si mund ta shikojmë. Ma dje për ta nostalgjia më e madhe është pikërisht ajo e asaj periudhe, viteve të mi kanë jetuar me atë jetojmë me ato kujtime. Pa diskutim. Mirë. Ne kemi përgatitur një material i cili na bën një prezantim edhe një herë të këtij rikthimi, Njerëz e fatë 2, produksioni më i ri Papa Dimitri Production, ndjekim dhe kthehemi në studio. Kanë ekstraduar Florian Gurin. Kjo fotografi duhet në të gjitha rajonet e policisë. Rikthehet në kinemat shqiptare Njerëz dhe fate, seriali shumë pritur që solli në ekran jetën e një familje shqiptare, peripecit dhe problemet e tyre në fillim të viteve 2000. Fuk, Pierre, në këtë burg nuk ka... Tashmë në këtë sezon të dytë a i kthehet si një film, Njerëz dhe fate 2, ku më në fund do të qartësohen shumë pyetje të lëna pezull. Me skenar të Rushdi Pulahës, kasti aktorëve që interpretojnë në këtë film janë Alfred Trebicka, Behar Mer, Arben Derhemi, Gentian Zenelaj, Artur Gorishti, Viktor Zhustin, Edina Shtylla, Eni Jani, Medi Malkaj, Ervin Bejleri, Neritan Liçaj, Gent Azizi dhe shumë aktorë të tjerë të mirë njohur. Ky film vjen si një prodhim i Alb Papadimitri Film Production, me regji të Dionis Papadimitri dhe Klajt Papadimitri, të cilët gjithashtu janë edhe producentët e këtij filmi, së bashku me Arben Derhemin, producent dhe njëkohësisht edhe aktori kryesor, Flori. Edhe dy ditë na ndal nga premiera e madhe, e cila do të jetë më 1 nëntor në të gjitha kinemat shqiptare. Kasti aktor me fakt që është shkëlqyer dhe goxha kasti pasur, ëh. Nuk janë vetëm ato, po janë edhe shumë aktorë të tjerë në kastin e filmit, janë gati 30 aktorë. 30 aktorë. Po, është Medi Malka, Natasha Stella që ka qenë nga. Po. Ka shumë. Rovena Dilo, Leonard Bombaj, ka goxha të tjerë që i pam në fakt në spot edhe ajo e tjerë përmblidhte, po në fakt deri në 30 janë shumë aktorë, kështu që është një punë voluminoze që ju keni bërë, që keni realizuar. Më thoni pak tani, si erdhi ky momenti kur ju vendosët që ta risillnit Njerëz dhe fate dhe të vazhdonit me këtë vimësi, le të themi, të tij, Njerëz dhe fate 2. Ishim pjekur kushtet, duket. Edhe unë me Nisin kemi bërë filluar bisedat që fishim bashk edhe ta kryenim bashk filmin me Papa Dimitrin. Pa. Dhe ashtu ndodhi, si ditën e parë dhe ditën e fundit që filluam filmin, ishim po bashk dhe besoj që është një punë që na ka ecur shumë mirë, që na ka ecur edhe në kuptimin e mirë fillt fjalës eksaktësisht si një orë zvicerane. Kemi pasur kuptim të plot me njëri tjetrin, sepse donim ta sillnim dhe duke qenë se donim ta sillnim normalisht që gjërat kur brenda kanë dashuri, kur kanë sinqeritet edhe profesionalizëm, se nuk mund të ecin gjërat si orë zviceriane pa qenë profesionist, mendoj edhe ju keni qenë të tillë. Profesionalizmi është i pari. E vërtet, e vërtet. Në fakt ka kohë që sa shërthemohet për Njerëz dhe fate, kështu që ku ka nisur realizimi? Më fal. U bën disa vite që thuhet do vinë Njerëz dhe fate, do vinë Njerëz dhe fate. Ka qenë hapur ideja që në para 20 vitesh, po themi, ka qenë ideja që se kjo kështu nisi, që do vazhdonin dhe seri të tjera në vazhdim. Për arsye të ndryshme gjërat nuk ndodhin, por gjithmonë ka qenë si ka qenë e fjetur që do bëhej një gjë e tillë. Kështu që erdhi momenti dhe në fakt edhe guximi dhe kurajo për ta bërë, se ajo ka patur vështirësitë veta, por këmbulja bëri që të bëhej mundur. Sa i gjatë është filmi? Unë do ta nis pak që të kjo iniciativa, duhet të, domethënë iniciativa është një merit e Benit, që ka themi 2 vjet që përpiqet. Se Beni është dhe producent i filmit, jemi bashkë producent në këtë prodhim, që duhet theksuar ka 2 vjet që mundohet, përpiqet që të arrinim në këtë pikë. Atëherë, filmi është 1 orë 55 minuta i gjatë. Pra, filmi është metrazh plot. Është metrazh, është 2 orë. Po. Themi është një hapi jon i parë. Iniciativa që nga ky film ne të hapim dhe serialin, vazhdimin e serialit. Ky është hapi i parë. Dhe i ftojmë të gjithë njerëzit që ta shikojnë, ta pëlqejnë, që ne të na hapet rruga të vazhdojmë serialin. Themi është premiera e hapjes së serive të tjera. Kjo do të thotë në një lloj mënyre është gjithë ai vakumi 20 vjeçar i filmit dhe i personazheve të filmit ka ardhur nëpërmjet një filmi 2 orë ku neve kemi stabilizuar
të gjithë linjat e filmit, të cilat ishin në ajër, ishin linja që ishin pak a shumë 20 vjeçare, jo të hapura, ca të mbyllura, ca të hapura, dhe në këtë mënyrë ne patëm mundësi që të sillnim filmin në nivelin si thuash zero. Do të thonë kemi ndërtuar themelet poshtë. Kemi ndërtuar 5 kate poshtë, shumë të forta. Edhe me parking. Me parking, shumë të forta. 5 kate që nuk ka që bën tërmeti, edhe pas shpresojmë që tashmë të fillojmë godinën. Se njerëzit presin personazhet, si që ka që 20 vjetë më parë, po kanë kaluar 20 vjetë. Leni, së shma jo, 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 së Era, po. Beni që thynë të zemra, së shma, nuk thynë më zemra. U shë di si do të gjemë tani pas 20 vitesh, pra ndaj them që kuriositetin do tjetë shumë i madhë. Atër ka pasu shumë sukses, si kujtoni atë kojeni? Ka qenë një kohë shumë e bukur, unë për shumë e kam shijuar shumë, se si të thua, unë isha akoma në akademi, dhe për mua ishte një, e shikoja si një gjë të pabesueshme, ishte fat shumë i madh që akoma studente mua mu dha një mundësi e tillë. Po. Sepse ja ku jemi në një nga ato fotot me aktorët e asaj periudhe. Foto e familjes, po. Dhe të jepe një mundësi e tillë, të merrje pjesë në një serial që po bëj për herë të parë dhe të kishe një personazh jo pak me jo pak pesh, për mua ishte një gjë e jashtëzakonshme, ishte fat, unë e konsideroja fat. Dhe normalisht e kam shijuar, base sot do isha shumë, do ta mendoja më tepër, do isha me shumë mendime, po në atë kohë e kam marrë si një dhurat dhe e kam shijuar si datë. Një shansë që të dha në jetë. Shtu që dhe ashtu ka rezultuar vërtet. Sot e këtaj dite ka njërës që shijove. Ka njërës që më trasin e era sot e këtaj dite. Pra të thaj që ju keni bërsa role, keni interpretuar ju ndërkohë. Prapë se prapë a i personaj që keni pasur atërë dhe që keni përfajsuar, kam betur në mëndjet e të gjithë publikut edhe ju identifikojnë ende me personajnë atje. Vashdojnë edhe këshu që... Në më larkë se dje, ishin ca fëmijët vegjel të kënjë semafor edhe... Unë së më mërë të mëndje që ato të mjihni se ishin të vegjel edhe moshe vogjel edhe... Ishin 6 vjeç. Po ishin një grupë, dhe uj, i Flori. Flori, pa të të që e Flori, sot e kësa ditë. 6 vjeç, 6-7 vjeç. Edhe ti sa të thonë Flori, edhe të të është bërë refleks që këthen kokën gjithmonë tani, se është e mërëti dytë dhe një pranë njëre. Gjëja më e bukur është për shumë, kur sot e kësa ditë tani që ka dalë dhe promot e promocioni filmit dhe spotet, më shkruajnë dhe shumë vajza më thonë, për shumë, mua ma kam vënë emrin Era nga filmi, nga personazhi. Unë kam emrin Era nga i film. Dhe është ndjesi shumë e bukur, që të shkruajnë dhe impakti që ka pas a i film, ka qënë ka që madhë, sa kanë arritur që dhe personazhet të ndryshëm ti për emra të fëmijëve. Jo, doja të pyesja regjizorët tani, sepse si është të punosh me gjithë të aktorë, ka qenë mirë njohur të gjithë, me super eksperiencë, ndërkohë për të sjellë gjithashtu dhe një film voluminos, të rëndësishëm, një film i cili me siguri ka shumë punë brënda, ne do të flasim më pas edhe për subjektin, aj sa mund të na zbuloni, aj sa lejohet. Unë këtë do thoja, dhe më thënë, e para punës duhet falenderojmë dhe gjithë stafin, ka qenë një punë kolosale, film në gjyruar për 30 ditë dhe kemë punuar mbi 12-14 orë, ka pasen lokacionet dhe ndryshme të vështira, ka qenë një punë kolosale nga gjithë, dhe mos ta, pasaj nuk diskotohet nga aktorët, kesh 26 aktorët, gjithë profesionistë, dhe më thënë është një punë shumë komodë, këto punë e ka bërë, nuk... Së kemi të qaluar në asë i vënd me gjithë aktorët, dhe më thënë. E qartë. Për Klajtin ka qenë që komode, kurse për mua punosh me ka shumë aktorë, është një vështirësi e madhe, dhe në përgjithësi aktorët, përmërësisht, si që shofim në këtu janë ka ishtë të mirë, në të gjithë tani, në të gjithë të gjithë. Janë shumë, herë pasër janë shumë të ka njës, në njëherë fusin hundët, ndërhynë, jo po të bëj këshu, jo të bëj ashtu, jo. Mi atë e kemi marrë dorë. Më kuptonë në për... Regjizori gjithë më vendosë. Nuk është a që i letë përnosh me një kast ka ishtë madhë aktorësh, por në përgjithësi ne ja kemi gjetur gjuhën dhe mëndjen, si të punojmë. Me pastaj në lidhjet, filmi ka shumë lokacione, shumë skena, është intensiv, dhe vështirësia është duke pasur, se ne këtë prodhime kemi ngritur me shumë vështirësi. Klasin në anën ekonomike, në antet tjera, ndoshta shikuesve nuk i duhet kjo, se shkojnë kinema dhe shofim filmin, por ne kemi pasur shumë vështirësi ekonomike, deri sa
Kemi arritur, ja dolët. Kemi pasur aq vështirësi ekonomike dhe ndërkohë lokacionet kanë qenë për një pasuri të madhe ekonomike dhe ne kemi dalë vetëm nëpërmjet miqësisë, shoqërisë dhe dëshirës së pasionit. Pa diskutim. Kemi disa momente nga backstage-i, përpara se të dalim edhe të na tregoni diçka dhe të shohim edhe një trailer më të gjatë që ne do ta shfaqim për publikun sot, por disa momente nga xhirimet, le ti komentojmë pak së bashku. Disa nga aktorët të gjithë të rëndësishëm janë edhe ata që kanë qenë patjetër po aktorët e mëdhenj, le themi, të skenës shqiptare. Robert Drenika për shembull, është tani? Apo? Berti jo. Berti nuk është. Berti ka qenë baba yt në Njerëz e Fatit. Ka qenë i pamundur. Është një gjë shumë e rëndë për neve, pamundësia e tij, por pasi dhe xhirimet ishin, domethënë, në skenar, ishte planifikuar. Po. Ja ku kemi momentin, sepse ne pam këtë video të Dionisit me Robert Drenikën, i cili me sa duket ka ardhur të shohë punën gjatë xhirimeve apo jo? Po. E cilat ishin komentet e tij aty? Përveç urimeve nga zemra për vazhdimin dhe xhirimin, por ne duhet të them këtë detaj që në skenarin e shkruar nga zoti Rushdi Pula. Rushdi Pula që do ta bëjë një duar kritike. Absolutisht. Sa do të kemi thënë që në fillim patjetër kontributi rëndë pa diskutueshëm. Durimi në rastin konkret ishte në skenar, po që e pamundur që vazhdimi xhirimeve dhe pastaj ne vazhduam me modifikuam rrugës. Ishte edhe kishte një bosh e qartë. Po siç është jeta në vetvete, siç vazhdojnë edhe në përgjithësi serialet, koha kalon edhe ato që ishin në mënyrë kronologjike. Po ne kemi munduar të përshtasim edhe këtë lidhjen e personazheve që nuk janë më në film, kemi futur edhe personazhe të rinj, kemi munduar të bëjmë një kombinacion personazheve. Biles edhe ndonjë që nuk ka qenë në skenar ne prap e kemi futur diku më pas për hapjen e serive. Për vazhdimin e serive të tjera, kemi prezantuar dhe personazhe të rinj për vazhdimin e serive të tjera. Unë dua ta ndërpres pak bisedën këtu, dua të kem një hapësirë publicitare, do të rikthehemi më njëherë me një trailer më të gjatë për të parë çfarë ndodh në film, disa nga sekuencat e këtij filmi dhe sigurisht për të mësuar pak më tepër për linjat kryesore të personazheve kryesor të Njerëz dhe Fate 2. Mezi po e presim edhe një mos harrojmë që premiera është në 1 nëntor, pra fillon në 1 nëntor dhe do të jetë gjatë gjithë muajit në kinema. Kështu që ndoshta edhe në vazhdim, kështu që do të jetë edhe për festat e fundvitit, jo vetëm festat e nëntorit, po festat që i kemi periudhë festash ne shqiptarët sa hyn nëntori deri në fund të dhjetorit festa. Është super bukur të shkojë edhe në kinema për të parë Njerëz dhe Fate, një prodhim shqiptar dhe pa diskutim një realizim shumë i mirë. Kemi publicitet, kthehemi shpejt. Jemi kthyer me artistët e Njerëz dhe Fate 2, edhe ata me siguri me shumë emocione duke pritur premierën për të parë filmin e tyre të plot. Jam kurioz, sepse kam dëgjuar, ka pasur raste që aktorët kanë deklaruar në përgjithësi kur intervistohen para një premiere që nuk kanë pasur shansin ta shohin filmin të plot. Pra kanë xhiruar, vetëm kanë xhiruar, kanë punuar dhe presin premierën për ta parë. Me juve si ka ndodhur? Shuaj dhe në këtë rast. Unë shuaj dhe ju për, se ke parë tjeni filmin. Kështu është edhe ti për herë të parë në datën 1 nëntor. Edhe unë premierën. Edhe Beni po ashtu. Edhe unë po ashtu, se unë kam zgjedhur një tjetër motiv për të mos e parë filmin, sepse nuk dua ta shoh, dua ta shoh atë ditën e premierës. Kuptohet që do ta shoh me siklet madh, sepse janë dy gjëra që është bashkuar, domethënë. Dhe asaj që emocionit që ja dolën mban. Emocioni i cili është edhe sot unë nuk e di, domethënë. Pa diskutim. Unë këto dy ditë sot përplasa makinën se kisha mendje fare. Edhe s'të bëri përshtypje fare. Ma fare makina, ma nuk intereson fare makina. Me gjitha të jeni në duar të sigurta se vlezit Papa Dimitri ka treguar veten me prodhimet e tyre, kështu që është një emocion i cili nuk të është del jashtë teje. Del jashtë teje është shumë i fortë se ty, është shumë i fortë se ajo që ke bërë, shumë i fortë se ajo jetë që ke një jetë në teatr apo në film dhe nuk ka lidhje fare, gjithmonë hera parë, sidomos në një rast të tillë kur un jam edhe producent edhe aktor. Le të shohim trailerin, që është pak më i plot, diçka tek 2 minuta e pak, për të kuptuar pak më tepër rreth Njerëz dhe Fate 2 dhe sigurisht për të mësuar edhe diçka më tepër këtu, aq sa mund të rrëfehet paraprakisht. Shohim materialin. Flori na kanë qenë në Tiranë, më të në kanë e kësë duhur, Shqipëri. Flori është këtu? Helpas, 20 vite që në kërkojnë.
Nga e kaluara jote kam betur ende pas zbuluar emri personit që qëlloj. A jemi të sigurt që mund të flasim sot? Kur e nxjerr pistoletën, shkrep e mutin! Një, dy, tre, katër! Si e, profesor? Unë them ta ishim shafe, Florin. Nuk do ishte mirë për ty, ti ishte vetëm këtu. Tu s'ka daja, gjaja, hala, tezja, në rregull? Zoti Betim është prokuror dhe ju jeni pandehuri Florian Guri. Kjo fotografi duhet në të gjitha rajonet e policisë. Daj, të lutem, më gjej djalin. Të që të bën fëmia, nuk ta bën as perëndia. Shtukat bler. Por ima përmbesën, Florian, unë jam Luana. Të gjithë flisnin për Florin, në shtëpi, në lagje. Ty të pëlqejnë të çmendurat? Nuk di se çfarë emri ti vë kësaj ndjenje. Dashuri, Flori. Po vazhdove kështu, do ta kesh punën keq. Shqiptarët, edhe Kennedy, edhe De Niro. Jena koltuk për të gërur bythën, edhe së krekosish me kolare. Nuk të duhet, ndimoj ma njës, cilët më duhet të vdekur e kupto. Gjëja më rëndësishme është familja, Toni. Ne kemi ndorë një histori ekskluzive. Iljash, po të zemë! Stop! Policia spanjolle ka mbritur në Tiranë, po askush nuk di gjë për këtë. Gjithçka do të sqarohet. Po, si që sqaru për 20 vjet, do sqarohen sot. O, ka shtetë? Shtetë. O, gjemo. O, do t'a pi me shishës. Kishte traileri. Çfarë ndodh sot ju flasim me personazhet e njerëzve fate? Pra si zhvillohen jetët e tyre? Personazhet e njerëzve fate fatmirësisht zhvillohen në një epokë tjetër, por në atë dimension dhe me atë gjerësi që ishin edhe në serialin e parë. Kuptohet që kanë ndryshuar, sepse kanë ndryshuar jetët e tyre, kanë ndryshuar moshët e tyre, kanë ndryshuar gjithçka. Për shembull flasim për Enin. Eni për shembull tashmë është grua e martuar me dy fëmijë. Kështu që domosdoshmërisht unë jam bërdaj. Po ama ti nuk je martuar. Jo, nuk jam martuar. Je në kërkim dashurisë. Në kërkim dashurisë akoma. Në kërkim dashurisë kam 20 e ca vjet në kërkim dashurisë. Ku kam më bukur se ti? Aty shumë vajza, shumë aktore vajza, duket që të vinin rrotull në film. Gatraj, nuk e di se çfarë ndodh. Po, gjëja kryesore është që Flori është ekstraduar nga jashtë, ndodhet në burg. Dhe aty fillon gjithë intriga e gjithë filmi, gjithë ngjarjet. Ishte djalë i mirë, tash nuk djalë i mirë, po thjesht rëshiti këmbë. Kështu që Flori vjen, le të themi, me një situatë të vështirë që fillim. Nuk është se Flori është një personazh negativ tashmë, por ka ndodhur disa gjërat, histori ngjarje ndryshme. Flori ka qenë histori të ndryshme në të cilat Flori ka qenë dëshmitar. Dhe duke qenë se ka qenë dëshmitar, është implikuar në një lloj mënyre pa dashje në këtë. Florin e gjejmë përsëri në burg. Domethënë kemi lënë në burg, e gjejmë përsëri në burg, por ka një ekstradim në një mënyrë tjetër. Ka një arratisje të tij nga më parë dhe filmin e nisim përsëri me ekstradimin dhe me Florin në burg. Këtu hapen linjat e tjera që rikthimi, hapen linjat e filmit të cilat ndahen në disa linja, siç mbetet prap familja, grupi kriminal, burgu, policia që është me dajen, dhe hapim shumë linja dhe pikat e tjera për t'i lënë rrugë dhe vazhdimit këtit filmi. Më të në këtu është një prezentim, një tablo, dhe e vazhdimit të serialit në pas. Pra, le temi linja kryesore është ajo e Florit, po ndërkohë me personazhet e tjerë çfarë do? Kanë edhe ata jetën e tyre. Po, edhe të tjerët, Florit, Enit, Erës, domethënë, në filme është përsëri Daja, janë këto dhe hapen linjat, siç ua shpjegova më tej, ka jetë të çdo grup ka linjën e tij. Po, po. Që janë të zhvilluara brenda filmit, prandaj edhe filmi është pak i gjatë, 1 orë 55 minuta. Po, duke qenë një film në momentin që Flori ishte lënë pezull, duhet të sqaruar. Duhet të sqaruar, se kanë kaluar 20 vite, nuk mund ta gjeni Flori 20 vite e para. Natyrisht duheshë në. Dhe disa prej këtyre grupeve sillen në një bosht nëpërmjet personazhit të Florit. Sepse janë disa prej grupeve të cilat rrjedhimisht
Qojnë ujë tek një personazh. E qartë. Ndërkohë emrat e aktorëve aty shoq Viktor Xhusti, ëh? Profesor grupi kriminal Viktor Xhusti është negativ. Negativ. Artur Gorishti? Pozitiv. Shoku Burgut Benit, ja shok Burgu. Nuk ka dorë. Ai ndihmon shumë. Nirita Liçajn pash aty dhe ai ishte. Prapë është te grupi kriminal me Viktor Xhusti. Po, ai ka bërë gjë nga Alfred Rebicka. Po, Daja. Daja, prokurori. Prokurori se ka shumë. Nevina Shtylla për dashuriu fol aty, ka ndonjë gjë me Nevinën aty apo jo? Po, pak. Elëm Rrugës. Histori dashurie. Genta Zizi. Edhe Gendi po ashtu të grupi kriminal. Por, në titën kote politi... Gendian Zenelaj? Gendi është... Bashkëshorti. Bashkëshorti, Gendi. Interesante. Në ka pas të lidhje. Në Gendi. Në ka pasur të dashur, pas kam përfunduar. Në ka mbrëmë dhe një shuplak nga ky. Për Gendi. Për Gendi. Në që të thoshtë e Roberta nga ky muti, më fali përshorti. Mos të gjerë vajzës, mos. Okej, ka shumë personazh të tjerë ndërkohë. Ktu po Rovena Dilo për shkak të Rovena? Po. Është grupi politik. Rovena është një tashmë është policiote. Inspektore policie, po. Drejtësisë tani këthe. Okej, se edhe Rovena shoku japi kështu rolesh. Interesante regjisorët që shihet kështu. Gjithmonë te filmat ton ka luajtur Rovena. Nuk ka. Është zhvilluar talent Rovena, si besoi edhe tek shumë aktorë të tjerë. Absolutisht. Cila është skena më e vështirë që keni realizuar? Kur është dashur shumë kohë, ndoshta shumë dubla për të bërë. Po, një ndër këto skenat e burgut, se ka qenë skena masive, ka qenë mbi 150 figurantë dhe ishte çik vështirë të koordinoje të bëje, po. Gjithë. Po edhe në anën tjetër janë skenat me policinë, me makina policie, ndjekje. Tu për shembull, çfarë skenë është kjo që po shohim? Pra jeni duke xhiruar këtu. Ktu është komisariati i policisë, që është Daja që jepo dëzim. Udhëzimeve shpjegon foton e taku që është gërkim. Spital këtu, këtë jali. Këtu janë spitali, këtu janë këto skenat e aksionit, që ka qenë që skena masive, që kemi pas shumë makina policie, policë. Po. Këtu është Duardo Kiti, është plani fundit i... Ka qenë plani fundit i Ymi dhe i Gendit. I Gendit, Gendit dhe i Erës. Këtu janë këto, më një moment romance e vogë, Binit Benit, dhe Vinës është një ku nga Vlora. Kjo pjesë. Që gjirojmë. Këtu janë skene prapë rrugë, aksion, këtu prapë skene dhe policisë, arestimet. Këtu është një skenë që është një skenë të mërshme që shikoja Behar Merën dhe nuk mund të përgoja më të mërimin. Pa i që roli? Behar në grupi kriminal. Ke grupi negativ, ke grupi kriminal. Po Behari ka një mimik të jeshtë zakonës me sprikshme dhe më grinë të syrin. Unë isha me pranga dhe ishte e pa mundur të vazhdoja gjirime. E përshëndesim dhe Behari. E përshëndesim dhe përshëndesim dhe sigurisht suksese. Pash ishte dhe Spartak për më Dimitri aty në gjirime të tue. Drejtori fotografisë. E keni drejtori fotografisë. Shushu që e kemi. Shushu që e kemi se... është, si thuash, qershia mbitorte dhe vë atë pikën e mjaltit gjithmonë aty ku duhet. Bravo, bravo, bravo të gjithëve. Aktualisht që flasim, ju merrni shumë me kinema, me prodhime kinematografike. Si është situata sot që flasim? Ka ndryshuar, besoj. Sa vite u bën për voj, për kompaninë tuaj? Ne kemi, domethënë, mbi 16 vjetë për voj, kemi në rastin... Me dokumentat të regullta. Keni realizuar shumë prodhime. Shumë prodhime me dokumentat, por ne imi të mbështetur dhe eksperienca e Spartakut, Babit, që kemi akoma më vite më parë, kemi filluar prodhimet më parë. Është situata, në më thënë, ne kemi prodhuar gjithë të vite, por nuk është aqe letë të gjesh konde, të bësh filma. Me që da të jo e pa mundur, se numëri filmave që po realizohen tani... Nuk është e pa mundur, por është vështirë. Me vështirë shumë da. Dhe në anën tjetër, përveç pjesës artistiket, kinematografisë, filmi është dhe industri, është biznes. Dhe një filmi mirë nuk mund të bëhet me pak lek, me financa... Me financa të voka. Pritshmërit tani njerëzit kanë pritshmërit të mëdha, shofin filma Netflix, kudon, kinema dhe janë mësuar, nuk janë më si më parë që kanë pritshmërit. Do të më publiku që, jo, se ne e kemi film shqiptar. E kemi film shqiptar ose nuk kishim lek. Ato nuk duan të din farë, ato vin kinema duan... A i do të shohë filmin. Nuk duan të din kemi as kemi ne lek për të bërë filmin. Kjo është... Dhe ndërkohë që filmin është një zhanër që kërkon shumë.
kërkon mund, sakrifica dhe kërkon mbështetje të mëdha. Absolutisht, absolutisht. Ne në premier do vim me kamerën tonë dhe do ndjekim gjithçka ndodh atje, kështu që të nesërmen do realizojmë patjetër një intervistë tjetër në program sepse dua që ta kemi edhe këtë emocionin edhe ta komentojmë filmin pasi ta kemi parë gjithashtu sepse mezi po e presim të gjithë, kështu që besoj që do të jetë një kuriozitet i madh dhe pritshmëria është e lartë patjetër. Ne mezi po e presim. Edhe ju vetë na shpjeguat. Kështu që pritshmëria është gjithashtu lart, sepse ka qenë një serial shumë i ndjekur dhe shumë i pëlqyer në atë kohë, po edhe tani unë besoj që mbështetur në gjithë emrat të rëndësishëm, si ata që qëndrojnë para kamerës, si ato pas kamerës, kështu që jam e sigurt që do të jetë një produkt i mirë edhe cilësor. Kështu që në 1 nëntor e tutje, në kinemat e Tiranës, filmi do të jetë duke shfaqur për të gjithë. Dhe diçka tjetër që në 1 nëntor neve për të qenë sa më afër publikut, sepse kërkesat kanë qenë të jashtëzakonshme për ta parë ditën e parë filmin. Në një lloj mënyre figurativisht, sepse mund ta shohësh me datë 2, 3, 4 e në vazhdim, por njerëzit duan ta shohin gjithmonë datën 1. Dhe duke pasur këtë parasysh, kemi hapur shumë prej sallave në Teg, në QTU dhe në Teg Millennium. Do të thënë, filmi shfaqet në të njëjtën ditë, në të njëjtën orë, bile 10 minuta më përpara, çare kore më përpara, në sallat e tjera për publikun. Dhe ne do jemi atje për të bërë fotografi dhe për të qenë me ta. Ku do të jeni ju apo do të lëvizni këtë gjithë nga pak? Se në fakt bukuria e ditës së parë është që edhe ju jeni për të parë me kuriozitet se si do e përjetoni sepse ju shihni për herë të parë atë filmin. Për kuptimin ka që ti sjellësh njerëzit të jenë me ty. E vërtet, e vërtet. Është bukur. Është mundësia e fotografisë dhe e autografit, le të themi, ditën e parë. Mundësia një herë edhe ndoshta edhe e shikimit sepse edhe ajo është një emocion i jashtëzakonshëm. Është një publik shumë i apasionuar, shumë i dashuruar pas këtij filmi, kështu që edhe neve duhet bëjmë ç'është mundur. Ti je i kënaqur deri tani edhe pse s'e ke parë filmin të mbyllur përfundimisht? Unë e para punës njëherë jam besim plot. Pastaj të tjerat kanë problemet e veta, kanë gjërat e veta. Ne kemi bërë gjën më të mirë të mundshme. Është qartë. Robert Ndrenika është një mik i ty. Ti e ke treguar vazhdimisht këtë, keni një lidhje shumë të fortë së bashku. Çfarë ka thënë Roberti? Ka dhënë ndonjë këshill apo ndonjë ndonjë koment? Jo, tani nuk jep më këshilla, tani vetëm bën shaka, tallet. Tallet. Mirë, po pëlqen. Është në humor të mirë, në humor të mirë. Në humor të mirë. Okej. Unë ju falenderoj shumë që ishit thujtë të kënaqësi të çaj fata. Edhe do vim t'ju ndjekim në premierë për të parë edhe se si do të shkojë filmi, për ta komentuar më pas sërish së bashku, që do të kemi një kast edhe më të plot në takimin tjetër në mënyrë që të kemi mundësi edhe ta komentojmë. Ju falenderoj shumë që ishit thujtë dhe shumë suksese ju vaf mbar. Suksese. Suksese. Njerëz dhe fate 2 në kinema nga 1 nëntori e tutje në kinemat e Shqipërisë. Publicitet kthehemi shpejt. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë, do të kemi muzikë dhe do të cilim tani një këngëtare të re, e cila është pjesëmarrëse si vjet te kategoria New Artist në kënga magjike, është prezantuar aty me këngën Me ty dhe në fakt e ka kaluar më njëherë provën e parë sepse juria e ka vlerësuar me të pesta drita dieshile, pra të pestë kanë votuar. Pa diskutim është një moment i rëndësishëm për të. Në fakt do ta njohim pas pak edhe në intervistë kur ta kemi këtu të ulur, por fillimisht do ta nisim me interpretimin e saj në programin ton Me ty nga Fiorella Xhaferaj. E ndjekim. Sa më ke thyti zemrën mu, ma ke kalu, në trup ma ke kalu. Sa më ke thyti zemrën mu, i kam bëllë sytë për mos me të patu shku. E ke kalu, ti shdo kufi e ke kalu. E kam, çdo foto me ty unë e kam. Të vizatuar, të vizatuar.
shtyva me gjithë botën, u shtyva dhe me vetën. Po ti nuk e ke ditë sa m'ke krushtu, po unë e di sa ma ke thyti se më mu. Nuk gje një vend ku të të maja të të shaj. Do biesh ti, do biesh ti. Zëri, zëri Fiorella. Mirë se erdhe. E ja ulemi. Një vajzë talentuar vërtet Fiorella, dhe kënga shumë e bukur, kështu që të përgëzoj për këngën, por zëri yt bën përshtypje të veçantë. Ma bëj pak atë refrenin tani, dua ta dëgjoj këtu a cappella. Kamem kalu, edhe pse shaj, nuk gjej një vend ku të dëmbaj atë të shaj. Bravo, bravo Fiorella. Fiorella, është interesante sepse ti i more të pesë ato votat, le themi, të juris, pesë jeshile, kështu që ne mund ta sjellim edhe si moment mbulim gjatë kohës që flasim, si u ndjeve ti në atë moment kur interpretove këngën me siguri, me shumë emocionesh dhe pastaj more aprovimin e të gjithëve. Më emocionuese e jetës time. Në momentin që un kam dalë në skenë, kam qenë shumë e qetë. Kur fillova performancën dhe dritat u fikën, aty filloi që zemra të më rrinte shumë fort. Jeshilet nuk i kam parë. Si ke parë? Nuk i kam parë sepse kam qenë shumë e fokusuar tek interpretimi i këngës, deri në një moment kur un kam hapur syt dhe kam parë katër jeshile. Dhe aty thash, pastaj, okay, tani fitova, është momenti që ta çoj këngën deri në fund dhe t'ia dal me sukses. Pra, gjatë kohës që ti këndoje, ndizeshin dritat jeshile njëra pas tjetrës, ja. Dhe ne e kemi momentin dhe e shohim pak nga pak. Por 4, e 5-a u ndez rrugës, në fund, le të themi. E 5-a u ndez në fund nga Marsela. Nga Marsela, oke. Okay. Por emocioni aty të ka bërë të fokusoshe vetëm të kënga jote, të këzër ju, gjithka interpretuar aty, live, më trego pak para përgatitjet për këtë këngë. Kënga ka nisur të punohet që në muaj shkurt, së bashku me Kledi Bahitin që duat të falenderoj shumë, sepse ka kryuar një krye vepër. Dhe së bashku me Rozana Radi, që kemi shkruajtur një, më saktë Rozana e ka shkruajtur tekstin, ka qenë një punë shumë kolosale nga të gjithë, nga gjitha palët. Kemi punuar fort në studio, për mua ishte shumë e rëndësishme, dhe është shumë e rëndësishëm ky projekt, sepse ndoshta është dalja e parë televizive që vulos karrierën time si këngëtare. Dhe normalisht që kënga është shumë intime, dhe prandaj kemi punuar fort për ta realizuar dhe për ta sjellë sa më mirë. Bravo. Në fakt ti para 3 vitesh ke realizuar këngën tënde të parë, apo jo? Kënga ime e parë me videoklip. Ka qenë një këngë që unë kam punuar së bashku me Venera Lumani dhe Lindi Slamin, që i përshëndes. Një këngë që mua më pëlqen shumë sepse është shumë fëmijore, është shumë e pastër dhe më pëlqen që e kam aty të ruajtur në arkivet time. Kurse vjen në një stad tjetër, le të themi, në disa shkallë më lart me këtë këngë, sepse është më e pjekur, është një baladë e bukur ndërkohë. Është një baladë që unë shpresoj të shfaq zërin bukur. Të futem goxha fuqishëm në tregun muzikor. Edhe unë turoj shumë suksese që ti realizosh ëndrat e tua. Farka interesante tek Fiorella, sepse ajo në fakt
ka studiuar për muzikë, po për instrument, instrumentista, ajo ditë luaj në violinë dhe në fakt i je pjesë e orkestrës simfonike të forcave të armatosura si violiniste. Ë interesant ky fakt. Çudit nuk e zgjedhur të studiosh për kanto. Jo. Jo, nuk kam zgjedhur. Ka që në planet të tua. Më shofruar si opsion, por unë kam nisur violinën që në moshën 6 vjeçare dhe ka qenë një rrugë plot sakrifica dhe doja që ta çoja deri në fund këtë rrugë. Sa bukur. Jemi duke do të parë këtu në foto. Po. Ti ajo vajza aty? Jam me goca aty me syze. Pas me violin, po. Ky e me uniform ushtarake se ju ushtarake, po. Po. Orkestra e forcave të armatosura të mbrojtjes. Aha. Këtu jemi gjatë një koncerti që kemi mbajtur në sallën e liceut artistik. Është një eksperiencë shumë e bukur, sepse ne vërtet marrim një formim shumë të mirë artistik, fitojmë eksperiencë dhe pa dyshim kam përshtypjen që orkestra simfonike do të jetë një orkestër që në vitet që do të vinë gjithë breza do të jenë vërtet shumë të lumtur të jenë pjesë e saj, sepse po punojnë fort. Po pasurohet dhe po rritet gjithnjë më shumë. Fakt është interesante si provojë të çohësh aty gjithmonë me uniform ndryshe në violin, pjesë e një orkestre, ndërkohë që tani eksperjenca është totalisht tjetër, gjithë projektorët janë vetëm mbi ty, je ti protagonistja, këndon ti. E mban mbi supe gjithë emocionin dhe përgjegjësinë, apo jo? Po edhe duar trokitje ti ke vetëm për vete. Vetëm jam këngëtare. Është shumë bukur, sepse muzika është arsye shumë i bukur që të jep emocione që ndoshta në një profesion tjetër nuk do t'i kisha marrë kur. Ku ndihesh më mirë? Me violinën në supë edhe duke interpretuar aty pjesë e orkestrës? Apo këtu? Këtu ndihem shumë mirë. Këtu ndihem shumë mirë edhe ndihem... E ke gjetur vendin tënd? Ndihem si kur jam vetëm unë dhe s'ka njëri tjetër kur jam në skenë. Dhe kur e shoh veten kur jam duke interpretuar, dhe tani që po e shoh veten, them, unë jam kjo, të më bëndu, nuk e njoh veten kur dalë në skenë. Një personalitet tjetër shfaqet brenda meje dhe jam shumë e lumtur që jam pjesë e botës së muzikës. Bukur. Dhe unë... E lindu për skenën, në momentin që aty ndjesh komode, ndjesh mirë, ndjesh si në shtëpi, atëherë, suksesi kam përshtypjen që do t'jetë yti edhe do t'a prekë shumë shpejt. Edhe pse unë me këtë këngë mendoj që je afër, është një këngë që mbetet në vesh dhe thash edhe një herë, zëryt, gjithashtu bën shumë përshtypje, kështu që të komplimentoj. Nga ana tjetër, ne Fiorelën e kemi parë edhe të vogël. Po. Në televizionin Klan, ti ke qenë në pjesë Gjeniu të vogël 6. Kështu që ne kemi marrë një fragment nga ai spektakël, le ta kujtojmë pak së bashku. Dhe sigurisht kënga vazhdon. Para sa vitesh ke qenë këtu Fiorela? Para 11 vitesh. Gjeniu i vogël padyshim është një shkollë. Ka qenë në dalja jote e parë televizive këtu? Ja, dalja ime e parë dhe kam aty ka qenë Denata ku un kam dalë në sfidë, e mbaj mend. Dhe kam qarë shumë, kur dola në sfidë, por e fitova sfidën. Një eksperiencë varrushme. Një përvojë e bukur. Pra që atërë ke dashur, ka pëlqyer muzika dhe interpretimi, ndërko vazhdoj me violinën, edhe sot aktualisht i sërish angazhuar me Adi Hilën dhe Vlezit Laqo, me 100 kënga bota. Po, jam në emisionin e 100 kënga bota, si back vokaliste. Kemi filluar emisionin, është një emision shumë i bukur, sepse çdo puntat ne sjellim një shtetë të ri, një traditë të reja, kulturë të re, muzikë të re, dhe jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij emisioni, sepse po ja kalojmë shumë bukur. Një eksperiencë shumë. Dhe një eksperiencë e parushme gjithashtu. Një eksperiencë më shumë rreth rrugës tënde për tu kompletuar edhe për tu përgatitur si një artiste e formuar. Si të duket kënga magjike si vjet? Si e ndjen garën? Kënga magjike si vjet ka këngë shumë bukura. Dhe duke qenë që pati këtë mungesën e një viti pushim, artistët kanë ardhur me një dëshirë shumë të madhe për të sjellë materiale që janë vërtet forta. Kështu që por unë jam fokusuar tek gjëja ime dhe do vendos gjithë energjinë time që nëse do të kalojmë dhe fazën tjetër për të shkuar në Pallat Kongreseve, nëse në tek Diela Shqiptare mund të kem dhënë 100%, do mundohem që t'jap 200%. 200%, që me siguri da kompletosh edhe me... Pa tjetër, me performance. Një moment performance ose look u vare se si do da konceptosh, po gjithsesi edhe kaq sa është një prezantim shumë i mirë për ty, edhe për të njohur më shumë me publikun. Këngë ndërkohë ke tënden, kështu që është një këngë tjetër le themi në repertorin tënd. Si do të vazhdosh më pas, si janë planet e tua? Planet e mia për momentin, normalisht është që të kërjoj sa më shumë muzikë, edhe ndoshta
sa mund të vi me ndonjë videoklip. Shumë shpejt, por kjo mbetet për tu parë, sepse dua që të mbaroj pak faza e këngës magjike, që më pas të fokusit të jetë diçka tjetër. E qartë, kështu që edhe për pak, derisa të vinë ato finale që janë në fillim të 10 orit. A mundem të bëj një falënderim se ju kam dhënë fjalën, familjes sime, dua ta falenderoj sot. Ata janë të parë të emocionuar tani para kryesorit. Janë shumë të përfshirë në bukurinë time dhe dua shumë që t'ju them faleminderit për gjithçka dhe dua shumë. Bravo, bravo, shumë mirë. Fiorella, unë falenderoj shumë që ishe këtu edhe të urej shumë suksese. Urej të shkojmë mbarë, po si do që tjetë jam e sigur që do të kesh edhe shumë këngë të bukura të tjera rrugës, që pak nga pak, urej që të arrisë suksesin që tjetë ndërronë sa më shpejt. Falenderoj shumë që ishe këtu. Në nësijet pa danë studio, ne kemë britur në fundë të dashur miq, edhe për sot, ju falenderoj për vëmë, ne do të qiemi nesër.